Ne ja kemi tani për të dhënë një informacion për një ngjarje, duhet thënë, të muzikës në vendin ton, sepse nga datat 29 dhe 30 mars do të mbahet dhe edicioni 18 i Festivalit Ndërkombëtar të Vokalit Operistik me arie, Kraja, pikërisht në teatrin, në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Dhe kemi sot në studio Vikena Kamenicën, e cila natyrisht njihet jo vetëm si këngëtare, por në këtë rast është në pozicionin e anëtares së jurisë. Pra, kështu që një peshë e madhe, duhet thënë. Peshë e madhe, pa diskutim, për herë të parë, që jam në një panel të këtij lloji, domethënë përzgjedhës, përzgjedhës të këtij lloji, po them gjithmonë. Sepse nëpër paneli kam qenë goxha shpesh edhe vërtet më pëlqen të jem pjesë e atyre emocioneve, sidomos të konkurseve, veti kam kaluar atyre në moshën kur të gjithë provojnë veten, duan të shohin deri ku arrin. Kështu që në për panelin e këtij lloji internacional për mua është për herë të parë. Ka bërë normalisht që ka artistë nga e gjithë bota, Ukraina, nëse më përmendim një, Afrika e Jugut, Korea e Jugut. Dhe faktikisht është përzgjedhur, Ukraina është një soprano shumë e mirë dhe ajo është përzgjedhur pa ndodhur të gjithë këto, sepse Julia Kudinova. Ba, tani me emra mbase nuk i mbaj mend. Unë kam qenë në përzgjedhje në jurinë shqiptare të përzgjedhjes se ishin jurit ishin nga disa vende të botës. Normalisht siç procedura e festivalit e ka, unë kam qenë dhe në jurinë shqiptare dhe biles ukraine se na ka bërë përshtypje edhe atëherë kur e dëgjuam. Domethënë është përzgjedhur pa nisur kjo situatë se nga që tani një nga politikat që po ndiqet fort në botë është që po jepet një stimul shumë i fortë artistëve ukrainas për në kuadër të situatës, por edhe për t'i ndihmuar edhe emocionalisht dhe për të përballuar mbase të gjithë këtë situatë që nuk është. Janë disa ne janë i bie, domethënë natyrisht vetëm nga data 29 deri në 30 mars, por që besoj nuk ka vetëm konkurim, do të ketë edhe pjesë nga repertori botëror apo ja po lexonin në prezantimin e gjithë aktivitetit. Konkurimi është i pastër, ashtu siç ndodh në çdo festival, me çdo festival operistik. Është një vendosje, një skalet i bukur e vendosur repertorit klasik të operave të ndryshme. Është drejtori muzikor Martin Andrej që ka bërë një përzgjedhje. Normalisht artistët vinë me propozimet e tyre dhe bëhet në kuadër të repertorit të ndarjes së zërave bëhet një skalet dhe normalisht ka një përfshirje të gjithë repertorit. Është shumë sfidues si repertor nga të gjithë konkurrentët. Ndërkohë mund të them që kemi talentet jashtëzakonshëm. Ky vakumi i situatës pandemike që pati normalisht që i dha, si të thuash, forca më tepër, por edhe këta artistë nëse në disa raste shumë kanë hequr dorë, blendisht të vjen edhe keq, shumë koleg kanë hequr dorë nga zanati. Domethënë situata pandemike më ka rastisë shumë koleg që kanë ndruar, kanë bërë zgjedhje të tjera, e kanë parë veten të pamundur, sepse për artin kjo ishte një mikesha ime më thotë për juve ka qenë si pushkatim dhe ishte vërtet i tillë. Sepse nuk jau të zhumuar. Kujtove një lajm që ishte nga fillimi i pandemis, duke se ishte në Barcelonë ku ata kishin vendosur bimët në sallë, se nuk luajnë në sallë. Vetë artistët arritën të bënin, si të thuash, fundjat e teatrit jonë, nuk kishim pak gjithçka që ne bëm, që realizuam, çike vështirë online, pasaj që dilim me grupe shumë të vogla për të realizuar ato koncertet, ajse na lejoheshe, u munduam nga ana jonë, sepse, por në fund fare, të jemi të sinqertë, në pandemi me çfarë jetuam, me artje tuam, me filma, me muzikë, me të natë periudhe dhe me ato lajme që normalisht në ata një stres tjerë zakonshëm. Një faktin interesant për shënduar të Ukraina, sepse pam pak edhe për regjizorin skenik të... Po, regjizori! Është nga Ukraina, ma di më të quajmë shumë një ikur nga lufta, me sa duket, është Anatoli Solavianenko. Po, mirë është, mi ledosh ato emra se nuk i fiksoj do. Jo, kur e kam undur shtirë që... Anatoli e kam fiksuar, sepse faktikisht drejtoresha jonë, kur bënim ato mbledhjet e brëndshme, shumë kohë përpara. E ka përmendur shumë shpesh, duke thënë që kemi një regjizor, që ne do kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Këto bashkëpunimet e teatrove që ndodhen deri më sot dhe do ndodhen pa diskutim që po. Dhe është përmendur dhe prandaj kam fiksuar emrin Anatoli. Edhe që është regjizori, duhet thënë regjizori teatrit të operas, pra regjizori skenik të teatrit operas dhe baletit të Kievit, që nuk është di që ka dhe një post aty, por domethënë regjizori drejtori i përgjithshëm i skenës së teatrit nacional të operas të Kievit. Kjo është. Prandaj tashmë mirë ta lexojmë që ti jemi sa më të. Pra figura shumë të rëndësishme. Jan figura të rëndësishme, dhe por mblidhen normalisht në një event kaq të madh. Unë personalisht jam si të thuash mbështetëse
në radhë të parë e dëshirës që arti operistik po vazhdon, po zhvillohet dhe nuk duhet të qëndrojmë mbrapa. Prandaj po të them, nëse nisa ke pandemia, e nisa sepse na dha një grusht të fort, por dhe frika për të humbur interesi për operën. Dhe ndërkohë që nuk duhet të ndodhe, nuk na takon ne brezit ton, nëse ajo ka mbijetuar deri më sot, nuk na takon ne që të kthejm krahët, si të thuash. Unë personalisht që e gjithë gjeneza ime është ndërtuar në frymën lirike, në teatrin e operës nga tetoja ime si mezzosopranoja e parë e teatrit, ndërkohë prindrit që kanë punuar atje. Dhe në momentin që mua më erdhi propozimi direkte nga themelusja e festivalit, drejtoresha Zanaçela, për të qenë pjesë e rrisash, dua të jem patjetër. Patjetër, sepse dua të jem pjesë e një stimuli që bota operistike duhet të vazhdojë dhe të mbajë piedestalin që ka. Dhe festivale të këtij lloji, kur ka një konkurs, kur ka një përshfaqje kaq të bukur të talenteve dhe që janë talente të jashtëzakonshme, është për mua është lumturi e madhe. Po, edhe për publikun që do të jetë në sallë datat 29 dhe 30. Kam përshtypjen që do jeni trajtimi veçantë, sepse tani po flasim për Icon, këto këngë që do këndohen, pra pjesë zgjedhur nga opera të ndryshme. Po, pjesë shumë sfiduese. Gjëra, po, sfiduese, po edhe repertor, po themi i njohur botëror, janë gjëra që njerëzit i kanë dëgjuar, është, çdo konkurrent vjen me atë kalin e betejës së vet. Domethënë zgjedh arjen më të bukur nga një vepër shumë të fortë, shumë sfiduese. Do të thotë, nëse ne veshojm një vepër 3 orë, po diskutohet më të mirë. Domethënë, dhe të them Carmen, jam e sigurt që do ta nisësh direkt siç e nisi më saktë Blendi. Do ta nisi arjen kryesore, kështu që kjo është shumë e bukur. Po mirë, nëse si për mua, kokë pak sa, nëse ti për shembull do të ishe një nga konkurruesit e festivalit dhe do të mendoje mirë që të gjeje pikërisht këtë kalin tënd të betejës, kë do të zgjidhje? Po kjo Kjo pyetje është shumë e fortë. Unë jam shumë ke operat franceze. Një nga veprat personalisht që më ka dhënë dhe që më përfshin shumë emocionalisht në gjithçka, dhe nga ana teknike gjithashtu, është Charlotte nga opera Werther. Unë e kam realizuar para 10 vjetësh me Sajmir Pirgun këtë vepër. Kemi pas 4 net shumë pasionante, shumë të bukura nga vetë vepra që njihet botërisht. Unë Wertherin për shumë, Carmenin pa diskutim, e quaj, por për ta vendosur vetëm çik dhe më në sfidë. Jo, edhe më në sfidë, për të treguar anën teknike diçka edhe me vështirë, ato shtrirjet që ka anën emocionale, gjuha franceze nuk është dhe shumë e kollajt për të kënduar. Kështu që gjithsesi ke Wertheri unë qëndroj për konkurs. Ndërkohë do të thrasësh për koncert. Patjetër dal me Carmen. Sepse ka një element i aktrimit atje, kam parë që ti shijon pafundëm. Dhe më shumë flasim për jurinë e festivalit, pra ku ti merr pjesë, shohim këtu që ka emra shumë të rëndësishëm të muzikës operistike që vijnë qoftë nga Italia, natyrisht vijnë edhe nga Holanda, vijnë nga Bullgaria, nga Zvicra gjithashtu, pra emra që paneli gjithmonë i festivalit operistik në Shqipëri, un personalisht po garanci e jashtëzakonshme. Personalisht e kam quajtur luks, sepse janë figura të forta të botës operistike, janë figura që kanë marrë vendimarrje për shumë e shumë artist. Me thënë të drejtë, mund të kemi këtu Enklita Kamani, sepse nuk është një emër që po e zbuloj unë, ajo do e drejtoj, moderoj të gjithë festivalin, ajo është si një ikonë e festivalit operistik, ka fituar, më pas ato e kanë thirrur direkt nga La Scala, ajo tashmë është një yll në ngritje, dhe që unë e dua shumë se është një vajzë fantastike mbi të gjitha, edhe një artistë shumë e mirë. Domethënë ka një lloj garancie mbi të gjitha për këtë çfarë ndodh ke konkurrentët. Vetëm që të dëgjohen nga ky panel është një gjë shumë e rëndësishme, një privilegj. Dhe sidomos bota jonë që është funksionon vetëm me pjesën e agjensive, të lobimeve të ndryshme, kështu që kjo është një gjë shumë e mirë e menduar. Zanaçela asnjëherë nuk e ka neglizhuar këtë fakt. Gjithmonë ka sjellë figura shumë të rëndësishme. Dhe është ky i pari edicion i Marie Krajës që bëhet në sallën e rindërtuar të. Ky është i pari, po. Edhe ju keni tani se vin ta të huaj, vin. Keni edhe me Po, kemi një lloj frenarie, të paktën do t'i akomodojmë edhe shumë mirë, do ta nisim çike kjo që ti ndjehesh shumë mirë ashtu siç janë edhe teatrot në përbot.
pjesa e veprave, pjesa e show-t që do ketë. Mua më pëlqen, shumë herë ka dhe diskutime për pjesën që nga një herë festivalet jashtë, konkurset bën shumë skematike, dilet me ata arjen, hyre, dilet. Mm-hmm. Ndërko, jo, në Shqipëri për ta bërë sa më përfshirëse, mm-hmm. që publiku dhe aji që nuk është tamam për muzikën operistike, ja sjell në një formë duke sjell një formë show, duke sjell një gjë të bukur për të parë, ndërkohë cilësia pa diskutim që është orkestra e madhe Teatrit të Operës dhe Baletit, një dirigjent, një emër i, po patjetër ajo është që shkon ka dhe balet, unë di që duhet të jetë dhe kori, mos bëj gafa, por di që pjesa e performancave dhe e show të bukur të vlerave do jetë që për publikun që do ta ndjeki në 2 natë të ketë një trajtim të veçantë. Po dhe vetë artistët ju ngelet dhe një kujtim shumë i bukur. Nuk ngelet thjesht në një konkurs që e vetëm emocioni është ai që e fillon dhe e mbaron, por edhe këtë një kënaqësie për të qenë pjesë e diçka e të bukur që ndodh me artin ton, arti përfshin të tëra. Që data 29, nuk e di se ç'ditë i bie. Është e martë mërkurë, 29 dhe 30. Faktikisht fillon me 28. Se mundur që të gjesh un di që janë nga fundi, në qoftë se kam dëgjuar drejtorin ekzekutiv para 3 ditësh, po thoshte jemi në firim. Okej, dëgjova këtë si fjali, thash, okej, tani për këto 3 ditët që kanë ngelur, nuk e di deri ku është situata. Pra ka kërkesa. Po, kërkesa ka. Dhe mua, për mua është kënaqësi e madhe që publiku vjen në opera, ndjek të zhanër kaq kompleks, po dhe të vështirë, po dhe jo të lehtë për të kuptuar tamam, por arrin të jetë aty edhe pse jo ta marri, të marri të vërtetën. Është nga festivalet më thon, duhet të thon më të arira për te kësaj, sepse vërtet kanë gjëra që nga viti në vit gjithmonë ka ardhur duke u ngritur edhe një përfaqësim dinjitoz, duhet të thënë që ngjitet në skenën tonë. Kjo është në mënyrë absolute. Vikena Kamenica është solistja e parë e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, anëtare jurisë, siç qëllon në festivalin operistik vokalistik, gjithashtu Marie Kraja, ne të urojmë më të mirën. Faleminderit. Faleminderit për festën, dia për herë të parë ke ju, kështu që dera është hapur sa herë të duash. Kënaqësi. Mirë, jemi